Shikues ta BT News ju përshëndes, mirë se vini në News Hour, unë jam Cassandra Pali, unë jam më gjerësisht me zhvillimet e ditës së sotme. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel mbështet idenë e kryeministrit Edi Rama për mbajtjen e një konference ndërkombëtare e cila synon arritjen e një marrëveshje të përhershme mes Kosovës dhe Serbisë. Këshilli i Evropës mbështet propozimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama për mbajtjen e një konference normalizimi mes Kosovës dhe Serbisë. Kreu i këtij institucioni Charles Michel e cilësoi si një ide të mirë që do të ndihmonte në përmirësimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Dua të them se ne gjithashtu mbështesim idenë për të organizuar sa më shpejt një konferencë me disa shtete anëtare të Bashkimit Evropian, shumë aktiv në të gjitha përpjekjet ndërmjetësuese me koordinimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kjo është shumë e rëndësishme sepse ne kemi thënë se duam të përpiqemi maksimalisht për të bërë diçka për Ballkanin Perëndimor, së bashku me Ballkanin Perëndimor. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka mbështetur çdo iniciativë të Bashkimit Evropian që do të normalizonte situatën mes dy vendeve. NATO mbështet fuqishëm projektet e BE-s për pikët diplomatike që BE-ja lehtëson dialogun në procesin ton ushtarak në teren, forcat e këforit. Ne kemi ushtruar pranin ton atje dhe u bëjmë thirrje të gjithë palëve që të deeskalojnë situatën dhe të ndalin çdo veprim që mund të rrisë më tej tensionet dhe të angazhohet në mirëbesim në dialogun e ndërmjetësuar nga BE. Kryeministri shqiptar ka propozuar një konferencë normalizimi nën kujdesin dhe trysninë e kumbarëve të planit, që është dakordsuar në bazë për zgjidhjen e konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë. Rama pati theksuar se kjo konferencë normalizimi është pa të drejtë dalje, derisa të trajtohen ato pika që askush nuk i kundërshton, por në të njëjtën kohë, secili ia hedh tjetrit fajin. Shtetet anëtare të Bashkimit Evropian kanë marrë vendimin për të ndëshkuar Kosovën dhe Serbinë pasi ato nuk po ulen në tryezë për të shtensionuar situatën në veri. Shefi i diplomacisë së Bashkimit Evropian thotë se sanksionet do të jenë politike dhe ekonomike, ndërkohë kryeministri Kurti propozon një plan për zgjidhjen e krizës. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Joseph Borrell deklaroi këtë të njëjtën në nisjet të samitit dytëditor të Unionit se do të kërkojnë nga shtetet antare që të shtojnë presionin ndaj Kosovës dhe Serbisë, që të shmangin për shkallëzimet dhe të kthejnë gjendjen në normalitet. Masat me sa duket janë të pashmangshme pasi Joseph Borrell deklaroi se Këshilli Evropian ka marrë tashmë një vendim për vendosjen e tyre. Do t'i njoftoj liderët për të gjithë punën e këtyre ditëve dhe do të kërkojnë mbështetjen e tyre për të vazhduar me presion ndaj Serbisë dhe Kosovës, për të shmangur deeskalimin dhe për të kthyer në normalitet. Shtetet anëtare kanë vendosur që masat duhet të ndërmerren. Do të jenë masa ekonomike dhe politike, që do t'u bëjnë të qartë se nëse nuk kontribuojnë për ulje të tensioneve, atëherë kjo ka një kosto. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti doli këtë të njëjtën në një deklaratë ku parashtroi 4 pikat që sipas tij do të sillnin shtensionim të situatës në veri të vendit. Pas një muaji paralajmërime nga ndërkombëtarët kreu i qeverisë së Kosovës, duket se zgjodhi të bëjë një hap pas. Republika e Kosovës është e gatshme të kontribuojë në ulje të tensioneve. Më konkretisht, hapat që ne i konsiderojmë të nevojshëm dhe jemi të gatshëm të angazhohemi janë si vijim. 1. Reduktimi i pranisë së policisë së Kosovës në ndërtesat komunale dhe rrethinat e tyre. 2. Qasja e plot në proceset gjyqësore të kryesve të dhunës dhe monitorimi proceseve nga ana e Oleksit dhe UEQ-ve të interesuara të të drejtave të njeriut. 3. Zgjedhje të parakoshme aktivizohen në 4 komunat veriore nga një peticion për të rreqje. 4. Katër kryetarët e komunave në fjalë do të udhëzojnë që t'u dorëzojnë autoritetin e tyre kryetarëve të rinj të komunave, pas certifikimit nga KQZ-ja në përputhje me legjislacionin e Kosovës. Kreu i qeverisë së Kosovës në fjalimin e tij pati edhe kërkesën ndaj Serbisë në mënyrë që të ketë ulje të tensioneve. Albin Kurti kërkoi nga Beogradi të rreqin në protestuesve që ndodhen pranë ndërtesave komunale, bashkëpunim për paraburgimin dhe monitorim nga Euleksi për gjykim të drejtë, reduktimin e gatishmërisë së lartë nga forcat ushtarake serbe, si dhe lejimin e serbëve të Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhje të lirë dhe pa u ndikuar apo detyruar nga Beogradi.
pas presioneve të mëdha vendase, autoritetet kanë ndërmarrë një hap tjetër për të vendosur në kontroll kampin e madh Mujahedin në Manës pranë Durrësit. Tashmë patrulla të përforcuara policore kontrollojnë lëvizjet e çdo personi që hyn dhe del nga kampi. Kontrollohen edhe automjetet që hyn dhe dalin. Pas operacionit të madh të policisë së shtetit që ushtroi kontrole me urdhër të SPAK në godinat e kampit në Manës, policia ka vendosur një patrull në hyrje të kampit për të patur në kontrol të gjithë personat që qëndrojnë në kamp. Një patrull policie mbështetur nga i grupi i forcave të ndërhyrjes së shpejtë është vendosur në ambientet e jashtme të kampit këtu në Manës. Efektivët e policisë ushtrojnë kontrol për çdo person që futet në ambientet e brendshme, po kështu dhe për të gjitha mjetet që hynë dhe dalin, i nështrojnë një kontrolit të rep nga efektivët e policisë. E njëta procedurë ndodhte edhe për personat dhe mjetet që dalin nga rrethimi dhe më pas lëvizin jashtë ambienteve të kampit. Edhe ata që furnizojnë me ushqime po kryen punime në ambientet e kampit, ku qëndrojnë rreth 2500 mujahedin, policia regjistron të dhënat e tyre dhe ushtron kontroll, e më pas jep lejen për të hyrë brenda në kamp. Nëm ditë më parë, policia e shtetit me urdhër të prokurisë së posaçme zhvilloi kontrolle në ambientet e brendshme të kampit Mek, teksa sekuestroi një sër servash dhe pajisje kompjuterike, që sipas prokurisë do përdoreshin për sulme kibernetike në dëm të Iranit. Gjatë operacionit të kontrolleve të mbajtur më datën 20 qershor, efektivët e policisë hasën në rezistencën e banorëve të kampit, ku mbetën të plagosur 15 efektiv të policisë, si dhe disa rezidentë të kampit në Mek. Nga ana tjetër, prokuria e posaçme ka nisur hetime ndaj anëtarëve të kampit Mek për disa vepra penale, duke nisur nga ajo e provokimit të luftës, përgjimi palishëm i të dhënave kompjuterike, ndërhyrje në sistemet kompjuterike, të gjitha këto të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ekspertët e sigurisë thonë se ka ardhur koha që Mekët të përzihen nga Shqipëria, sipas Artan Rexhepit, iranianët e kampit Mek shkelon kodin e mikpritjes të shqiptarëve dhe për këtë arsye nuk duhet të vijojnë të qëndrojnë në vendin tonë. Për ekspertën e kriminalistikës Artan Rexhepi, rikthimi i policisë në kampin Mek është një veprim normal, ku sipas tij gjitha kjo po bëhet për dy arsye kryesore. Ty lloj pjesash mund ngash. E para njëra është dhe për t'i treguar vendin natyrë që jemi ne zot të shtëpisë në kuptimin figurativ, pra nuk mund bëni çfarë doni, që këtu nuk krijoni dot enklavë në Shqipëri, domethënë që këtu mbaron e drejta juaj. Dhe e dyta është edhe për masa sigurie ndaj tyre, domethënë. Kjo mund të jetë kontroll për efekt sigurie, por mund të jetë edhe kontroll bezdije, mund të jetë edhe ndoshta kanë informacion të vërtetë që mund të ketë ndonjë tentativë ndryrë nga jashtë, mund të skenojnë vetë në një situatë brenda, po mbas edhe ka ardhur koha që atje të ngrihet një post policie stacionare, domethënë. Rexhepi tha se ata janë kthyer në një barr për Shqipërinë dhe nuk do të jetë largët dita kur të largohen. Deri para pak kohësh ishin etiketuar si organizatë terroriste, domethënë. Pranvera me ose ditët me diell me kampin e Mekut, për mendimin tim kanë përfunduar, domethënë. Kështu që hapa sapi do shikojmë, por kam përshtypjen se edhe mund të largohen, domethënë. E prishin ata kodin e misisë. Eksperti i kriminalistikës propozon mbajtjen në një referendumin përmjet të cilit vetë qytetarët shqiptar të mund të vendosin nëse ata do të duhet të rinë apo të largohen nga Shqipëria. Policia e shtetit ka zhvilluar një operacion të madh në Elbasan, ku ka vënë në pranga 52 persona dhe 7 të tjerë janë shpallur në kërkim. Të ndaluarit ishin shpërndarës droge, pjesë e 4 grupeve kriminale që operonin në qytetin e Elbasanit. Antar të 4 grupeve kriminale që merreshin me trafikimin dhe shitjen e drograve të forta u goditën nga policia Elbasanit. Me urdhër të prokurorisë, pas 3 muajsh hetimesh e përgjimesh në teren, u lëshuan në total 52 urdhër ndalime, nga të cilat 45 persona ra në pranga dhe 7 të tjerë u shpalla në kërkim. 5 nga të kërkuarit, mësohet se si pas sistemi TIMS, rezultojnë të jenë larguar jashtë territorit shqiptarë. Detajet operacionit të nisur që në orët e para të sejntes, i dha drejtori i policisë Elbasanit Ilir Proda. Gjatë operacionit të sotëm, i cili ushtrin Elbasan, Cërik, Peqin, Belsh, Librazh, Prenjaz dhe Pogradec, u angazhuan 490 punonjës policie, 5 dron, u kontrolluan 52 banesa, 18 lokale,
Këta shtetas, prej disa vitesh, ushtroni veprimtarin kriminale në fushën e prodhimit, shitjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike, armbajtjes pa leje, pastrimit të produkteve dhe përshpenale. Rezultoi se 11 prej të arrestuarve kanë qenë të dënuar edhe më parë për drogë, ndërsa 10 të tjerë janë të dënuar për vepra të ndryshme penale. Një nga personat e arrestuar është edhe Hekur Angjeli, i cili njihet edhe më herët nga policia e këtij qarku për shkak të lidhjeve të tij me grupin e çapjajve. Kryeprokurori Elbasanit Kreshni Kajazi tha se droga shpërndahej edhe në afërsi të shkollave. Një pjesë të hetuarve ndoshta kanë qenë prekosht evidentuar si subjekte me tendencë të përfshihen në veprimtarinë kriminale të shitjes dhe shpërndarjes së lëndëve narkotike. Nuk janë përballur më parë me forcën e ligjit. Goditja e shpërndarjes së lëndëve narkotike, kryesisht drograve të forta, veçanërisht tek të rinjt, pranë ambienteve shkollore, ambienteve publike të hapur e tjerë, do të jetë në fokus punësonëve. Për të zbuluar antarët e grupeve kriminale, policia ka bërë blerje të stimuluara. Nga hetimet disa mujore të policisë dhe prokurorisë e Elbasanit, ka rezultuar se tre qytetet ku sigurohej në vendin ton lënda narkotike, e llojit kokain, heroin, kanabis dhe metadon, ishin në fjerë në Tiranë dhe në qytetin e Pogradecit. Gjatë operacionit u sekuestruan 1 kg kokain, 860 gram heroin, kanabis, mira doza kokaine, heroine, kanabisi dhe metadoni, fara kanabisi, një armë zjarri, si dhe një shumë parash e sende të tjera që shërbenin për shitjen e lëndës narkotike. Gjatë kontrolleve të këtij aksioni u arrestuan edhe 5 persona të tjerë. Sipas policisë, ata nuk janë pjesë e këtyre 4 grupeve kriminale, por gjatë kontrolleve u kapën në flagrancë me doza të lëndës narkotike, ndërsa 29 persona të tjerë janë proceduar penalisht në gjendje të lirë. Në fushën e mbetjeve në Vlorë ka rënë zjarr, dyshohet për zjarrvënie të qëllimshme, ndërkohë që tymi po ndot të gjithë zonën përreth fushës. Aktualisht po punojnë 4 zjarrfikse për të shuar flakët dhe për të ndalur zjarrin të përparojë. Autoritetet po punojnë për zbuluar se kush e ka vënë zjarrin. Qyteti Gjirokastrës është ndër më të rrezikuarit nga zjarret, sidomos gjatë stinës së verës. Struktura e këtij qyteti e bën të vështirë lëvizjen e mjeteve në rrugicat e ngushta. Kreu i repartit të zjarrfikësve thotë se duhen mjete të vogla që të hynë në rrugët e ngushta. Rrugët e ngushta dhe mungesa e mjeteve për të hyrë në toj rrezikon çdo ditë nga zjarri shtëpitë dhe bizneset në lagjet e vjetra të Gjirokastrës. Banorët e zonës muzeale thonë se mjetet e shërbimit zjarfikës ndeshin vështirësi për të ndërhyrë në rastet kur objektet përfshihen nga flakët. Ndërhyrja është shumë e vështirë sepse zjarfikset e mëdhaja do ndalojnë në një rrugë shumë të gjatë dhe do hapin edhe 1000 metra tubo po deshe. Sa ta hape tubo e të bëhet gati për të ardhur uji aty ku ka rënë zjarri, vështirësia është e madhe. Është e domosdoshme një zjarfikës i vogël për të përshkruar rrugët e ngushta në rast të zjarri. Drejtori i shërbimit zjarfikës pranon mungesën e një makine të vogël që për rrugicat e qytetit të Gurt do të ishte e nevojshme. Qeveria ka miratuar disa fonde për sa i përket shërbimeve zjarfikse për t'i pasuruar këto me teknik më bashkore. Unë aktualisht, për mos të them që se çfarë do ndodhë në të ardhmen, në gjithë nuk jemi shumë besimplot që do të realizohet, por kam antoptuar një mjet qip, duke i vendosu një depozit 5 kujtarqe, me motopon me të gjitha dhe ajo mua më ka bërë që të ndërhinë në lagjit e simit e qytetit. Në zonën muzeale janë vendosur mbi 20 hidrant, por pullum shalari në ngresh qëtësimin se në shumë biznese mungojnë masat e mjetet kundër zjarëve. Kemi akoma punë për të bërë, sepse kemi shumë biznese që akoma nuk janë të qoftë edhe me një fikse zjarri për të siguruar biznesin e tyre. Dhe mos të shohin vetëm fitimin, por të shohin edhe masat e ruajnë, sepse në fundit ruajnë pasurinë e tyre. Gjirokastra rezulton një ndër qarqet më të prekura nga zjarret gjatë stinës së verës. Këtë vit shërbimi zjarfikës kanë ngritur një grup vullnetarësh me banor të zonës, ndërsa janë bërë edhe takime ndërgjegjësuese me blegtorët, të cilët i oral janë autor të zjarrvënieve në kullota e Pyë. Rikthehen edhe një herë vëmendje në ngjarjen e rëndë që u regjistrua në Dukagjin pasi janë identifikuar dy viktimat, konkretisht Gjok Gura dhe Eduard Gura, të cilët po shfaqen edhe në fotografinë që shohim në ekran.
Këto janë viktimat që mbetën të vrarë në duka gjin nga persona ende të pa identifikuar. Kjo është edhe fotografia e dy viktimave, ndërsa autorët e kësaj ngjarje të rëndë ende nuk dihen. Vrasja e dyfisht u regjistrua ditën e sotme ku persona të pa identifikuar mbrëmjen e kaluar fillimisht i kanë djegur shtëpinë dy viktimave, ndërsa ato kanë shkuar ditën e sotme për të parë banesën që i është djegur, ndërsa aty persona të pa identifikuar kanë qëlluar duke i lënë të vdekur në vend. Vjojme të tjera zhvillime, një gjukat në Londër ka quajtur të pa drejt vendimin e qeverisë britanike për të dërguar emigrantët që janë në proces azili në një kamp në Ruanda, në Afrikën Lindore, vend që e ka cilësuar si jo të sigurt për ta. Vendimi është një tjetër goditje ndaj dyshes Sunak Braverman dhe përpjekjeve të tyre anti-emigratore në Britani. Azil kërkuesit fitojnë betejën gjyqësore me autoritetet britanike. In that sense, Rwanda is not a safe third country. Gjykata e apelit në Londër ka vendosur se plani i qeverisë britanike për të dëbuar azil kërkuesit në Ruandë është i paligjshëm. Tre gjyqtarë të lartë të gjykatës vendosën me shumicë se shteti i Afrikës Lindore nuk mund të trajtohej si një vend i tretë i sigurt. Referuar medjave vendase, gjyqtarët pretendojnë se kishte fakte të konsiderueshme për të besuar se për shkak të mangësive në sistemin e azilit të Ruandës, ekziston një rrezik real që personat e dërguar atje të kthehen në vendet e tyre të origjinës për mos dërgimin azil kërkuesve në vend për shkak të shkeljeve të të drejtave të njerëzit. Ndërsa ky është vendimi përfundimtar i sistemit gjyqësor të Mbretërisë së Bashkuar, ne kundërshtojmë fuqishëm që Ruanda nuk është një vend i sigurt për azil kërkuesit dhe refugjatët, thuhet në reagim. Nëse lejohet një ankesë më tejshme e këtij vendimi, çështja mund të shkojë në Gjykatën Supreme. Fluturimet nuk mund të nisen për në Afrikën Lindore, teksa vazhdojnë procedurat ligjore. Asnjë azil kërkues nuk është dërguar në vend. Fluturimi i parë ishte planifikuar të nisej në qershor të vitit 2022, por u anulua pas sfidave ligjore. Ky vendim i jep një goditje premtimit të kryeministrit të Rishi Sunak për të ndaluar emigrantët të mbërrin ilegalisht me gomone në Britaninë e Madhe. Projekt ligji për emigracionin e paligjshëm që po kalon tashmë në parlament parashikon që të gjithë azil kërkuesit që mërrin në mënyrë ilegale mund të përballen me dobimin me forcë në Ruandë. Flasim tani për aktualitetin politik në vend. 5 parti kanë nisur përpjekjet ligjore dhe politike për të ndryshuar mënyrën se si votohet në Shqipëri, por kanë ndeshur në kundërshtin e Partisë Demokratike të Lulzim Bashës, e cila thotë se këtë zgjidhin vetëm dy partitë e mëdha. Por socialistët nuk kanë folur, ndërsa burime pranë tyre thonë për ABC News se nëse kushtetuta preket, nuk do të jetë vetëm për reformën zgjedhore. Sistemi aktual elektoral u vendos në vitin 2008 me marrëveshjen e famshme të Ramës dhe Berishës, çka solli ndryshimet kushtetuese që prekën gjithashtu edhe drejtsinë si dhe kompetencat e presidentit. Disa prej atyre që e notarizuan me vot atë pakt sot kërkojnë falje. Un jam një nga ata që e meritoi plotësisht statusin e të pendurit. Fatmir Mediu, i cili në atë kohë votoi kundër, ritheksoi pasojat e atyre ndryshimeve. Nga një demokraci përfaqësuese, dihet tashmë kemi arritur në një republikë kryeministrore ku çdo gjë kontrollohet vetëm nga një njeri. Agron Duka i Partisë Agrare Ambientaliste, si parti e vogël, ka vuajtur në kurriz pasojat e sistemit. Nëse paaja në Durrës për shembull merr 8000 vota, por me këtë sistem duan 10000, këto 8000 vota hidhen kosh. Ato njerëz janë pa përfaqësuar, s'din gjë ku janë. Ky lloj mekanizmi pervers politik do thy. Ky lloj monopoli që kanë këto dy, edhe nuk lejnë më njëri tjetër të hym fush, të merret me politikë. Tani 5 parti politike, nga të cilat 3 janë parlamentare, duket se kanë marrë seriozisht situatën. Të tejnë ata u bën bashkë për të nisur mbledhjen e firmave të 50.000 zgjedhësve për të ndryshuar sistemi zgjedhor. Ndër të tjera, ata kërkojnë ndryshimin e kushtetutës. Sistem zgjedhor me 4 qarqej dhe jo 12 si tani, listat të rësisht të hapurat deputetësh, si dhe të drejtë në votës që 16 vjeç. Në Tryez, mungoi Partia Socialiste në pushtet dhe foltorja e Sali Berishës, bashkëfirmosi i ndryshimeve 15 vjet më parë. Çuditërisht, Tryezës i mungoi edhe Ilir Meta,
njeriu që i kundërshtoi ato me greburie, por ju përfaqësuesi ligjor i PD zyrtare. Partia që pritet të bjerë pas pak javësh në duart e Lulzim Bashës i bëri kësaj përpjekjeje kundërshtitë para, ku nuk munguan dozat e cinizmit. Por aq kohë sa krijohet presioni, qoftë nëpërmjet procedurës për referendumit, qoftë nëpërmjet Komisionit Reformës Zgjedhore, do të ishim kushtet kur mund të arrijmë një rezultat më të shpejtë dhe ndoshta edhe më pozitiv se ajo që do të arrijë nëpërmjet referendumit. Propozimi i PD-s është që kjo negociat të kalojë në kuvent, në tryezën e reformës zgjedhore, tryezë ku mund të ulen vetëm dy persona, Edi Rama dhe Lulzim Basha. Asgjë kundi s'ka përshkruar. Në Komisionin e Reformës Zgjedhore unë jam antar i saj. Nuk ka diskutim në atë Komision Reformës Zgjedhore, ka dy njerëz që vendosin çish do qepi, pa pyetur fare. Ndryshimi i kushtetutës vetëm me kërkesë të 50.000 zgjedhësve është i pamundur. Ilir Meta dështoi në një përpjekje të ngjashme në vitin 2008 që populli të ndryshojë kushtetutën dhe të zgjedhë vetë sistemin zgjedhor, duhet që kjo të lejohet nga 94 deputet kuvendit. Socialistët, megjithse nuk kanë folur, duket se po dëgjojnë me vëmendje se si llogaritë e tyre politike dhe elektorale mund të përmirësohen nga kjo nismë në dukje modeste e një pjese të opozitës, sepse ata e dinë më mirë se gjithë të tjerët se kushtetuta, nëse preket, nuk preket vetëm për zgjedhjet, dhe se në fund fare sovrani duhet flas me referendum ose zgjedhje të parakoshme. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Dinda Kajadar. Alexis Tsipras largohet nga drejtimi i Syriza, vendimi erdhi pas së humbjes së thellë në zgjedhjet parlamentare në Greqi. Tsipras tha se do të hapet gara për zgjedhjen e kryetarit të ri të partisë, ndërsa ai nuk do të jetë më pjesë e garës. Ish kryeministri merr përgjegjësinë e humbjes dhe i hap rrugë një gare të vërtet në parti. Pas humbjes së thellë në zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit, Alexis Tsipras ka dhënë dorëheqjen si kreu i Syrizas. Në deklaratën e tij, ai shprehu krenarinë për gjithçka që kishte arritur me partinë dhe besimin e njerëzve që e kanë mbështetur përgjatë rrugëtimit të tij. Tsipras nënvizoi se vendimi për të larguar nga partia e majt nuk ishte i lehtë. Do të logjiko shoma Mora në dorë në moshën 34 vjeçare një parti të vogël të Somajtës. Udhëtimi që bëm së bashku ishte i rrezikshëm por emocionues. Në deklaratën time pas zgjedhjeve fola për vendime të vështira të Syriza për të ndryshuar drejtuesi duke i dhënë besim njerëzve të rinj. Kam vendosur të propozoj zgjedhjen e një leadershipi të ri nga antarët e partisë me rekurs të drejtë për drejtë në procedurat në të cilat nuk duhet të jenë kandidat, është nevojshme të gjendet një Syriza e re që do t'i përgjigjet sfidave dhe pritshmërive të atyre që ka vendosur të përfaqësoj. Na min epitrepshme na kathi ute mia merë. Sipas Tsipras, Syriza u bë partia e parë në Europë që qeverisi në kushte shumë të vështira. Kreu i Syrizas dhe ish kryeministri Alexis Tsipras pësoi disfat në këto zgjedhje duke marrë 17.8% të votave. I shkolluar për inxhinierin ndërtimi, ai u përfshin në politikën e majtë që kur ishte student. Ai ishte antar i rinisë komuniste. Tsipras u bë kryetari i Syrizës në vitin 2008 dhe një vit më vonë u zgjodh deputeti i parlamentit grek. Kreu i Syrizas erdhi për herë të parë në pushtet në vitin 2015, kur ishte vetëm 40 vjeç, duke u bërë një nga kryeministrat më të rinj të Greqisë. Pas disa muajsh debate të forta me vendet e tjera të eurozonës, Tsipras u detyrua t'i pranonte kufizimet që garantonin kontroll mbi kapitalin. Kreu i Syrizas u detyrua të pranonte edhe një ofertë tjetër, me kushte më të ashpra për ta mbajtur Greqinë në eurozonë. Gjatë kohës që ai shërbente si kryeministër në vitin 2018, Greqia i dha fund një mosmarrveshje të vjetër me Maqedoninë e Veriut, mbi çështjen e emrit të kësaj të fundit. Tsipras do të mbahet mend edhe për reformat e emigracionit. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion të fundit informativ, ndërkohë në fakt ne do të shkojmë në transmetim të drejtë për drejtë me zëvendës kryeministren Belinda Balluku, e cila do tjetë live për një...
Zëvendës kryeministri Adelinda Balluku është live nga Divjaka, ku ka nisur edhe procesi i targimit edhe regjistrimit të mjeteve bujqësore. Ndjekim. Kam përfituar për jashtimin nga tatimi i vlerë në shtuar për jashtimin nga taksa dëvenore në politikat qeveris. Dhe naturisht janë më favorizuar në të aspekt, të vi me dokumenta, plus që kanë edhe gjitho favorit e tjera fiskale që kanë pasë dhe rëndë. Kurse këto djetrat është një problem. Një problem tjetër që kemi që është një madhja mjede që kanë delë shpërdurimi, që tani shpërdurën ma. Por që kanë, sepse, ato logaritën vitë për vitë atje. Vajzdo një gjyron logaritëria dhe nga burt në tatime taksat. Por është shka që ne kemi dhe me automjetet e përdorimit individuale, por është shka që ne po e mendojmë dhe të zgjidhim, pasi është ngjashme me situata edhe ato automjetet që kanë dalë është funksionit, të cilet ngarën gjithdo vit me taksat të tatimet vjetor, por edhe për ne nuk është e letë, sepse ne kemi pasur, ku nisur punën, po thuaj se që të dusë bashku, kemi gjithu një situatë me arkivat, që ishte me të vërtet alarmante. Dhe një nga detyrat tona është të fillojmë pastrohen dhe arkiva duke i nxjerrë këto mjete jashtë përdorimi, por është diçka që do ta bëjmë. Vetëm zhvillim edhe për vetë institucionin. S'ka pse mban në regjistrat e vetë mjete që nuk përdoren më. Ndërkohë që ne kemi një avantazh shumë të madh, sepse gjithë djemë që mërë me bujësia janë djemë të rinë komplet. Këto po shikoja për të drejtën. Në përjashtim të gjojës që është gjithë. Po të tjerë një kemë, janë djemë të rinë, për që edhe autokombajnë, a i për kjesë se ka djallin, me në autokombajnë. Jo, këto po shikoja që është me lërte diska për të përbëzuar, që ka shumë të rinë cilët në me bujësin dhe shikardhme të bujësia dhe kjo është rëndësishme, po ku më të ndohë të kjo tjetër përveç sidomos vitet e kene shkëllqyrë, edhe më pas, dhe ose se kene dhe një kryer bashkiak që vinte pikërisht nga sukseset në nësi. Jo si, si është tani në këtë pozicion, se mirë po flasim për automjetet, po të një është që tjeronin e personit që mbanë përgjësi dhe gjithë të qunat kërkojnë nga të ndim. E bukur është, s'vide re, po në njëherë e vështirë të ndash, ku jam unë, në më thëmë, në pozicion. Unë në bitë të bëjmë mirë. E vërteta është që ishte një... Ndoqëm këtë aktivitet të zëvendës kryeministres Belinda Balluku, ndërkohë ne kemi ardhur në fund të News Hour për më tepër lajme dhe informim në Korealu. Ju ftoj të vizitoni webfaqen abcnews.al, ku do të gjeni të gjitha përditësimet nga vendi, rajoni dhe bota, por mund të na dëgjoni edhe në valët radios ABC 105 FM. Pas pak jeni me Sport Center me kolegun Ertan Prifti, bashkë do ndajmi këtu.